Mirë, edhe në Serbi janë shtuar zëra që kërkojnë rritje të sigurisë sa i përket presidentit Aleksandar Vučić. Natyrisht ka pasur informacione gjatë ditës së djeshme që siguria është shtuar edhe për kryeministrin dhe presidentin e Kosovës. Pak kohë më parë siguria u shtua edhe për liderë të tjerë politik në Kosovë. Çfarë po ndodh pas atentatit dhe kush fshihet pas atentatit ndaj ish presidentit Donald Trump? Për këtë do flasim në vijim në Lidhje të Drejtë për Drejtë. Kam ekspertin e sigurisë Drizan Shala. Drizan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda, për ju dhe për shikues të juaj. Duket se mediat në Shtetet e Bashkuara kanë rrisjellë në vëmendje kërcënimet e vazhdueshme që kanë ardhur nga Irani, por ende pa i lidhur drejt për drejt me atentatin e dështuar ndaj ish presidentit Donald Trump. Tani më pas dështimit të atentatit i cili atentat në letartuën shkencore për asoj profesionale është ende e pasarë se si është mundur që një individ hynë në perimetrin e sigurisë me një armë të gjatë e cila ka një rrezë veprimi deri në 3200 metra, pa deri në 3 km 200 metra, ndërsa saktësia e armës në cila është përdorë në atentatin ndaj Trumpit e ka deri në 910 metra, ndërsa distanca ndaj të cilit është pozicionuar dhe është shkrirë për arma ishte jo më pak se 200 metra. Pra kjo dëshmon faktin që ka një neglizhencë brenda sistemit të sigurisë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që kanë lejuar që në afërsi ku mbahet me tingjit vendoset një individ dhe çatia e atij objekti të jetë pikërisht në gamën e veprimit të qicit i cilin më pas taj është neutralizuar. Mbi këtë bazë është ftuar edhe shefja e shërbimit sekret amerikan në Kongres për të dëshmuar dhe për të dhënë informacione në drejtim të kongresmenve amerikan të republikanve për të parë më tutje se cilat ishin mundësit e parandalimit apo qka ishte si shkas dhe si rezultat që siguria e ish presidentit dhe kandidatit për president zotri Trump ishte në pikën më të oltë të ti. Sa i përket pjesës se reagimit e njësisë mbrojtës e afer të Secret Service, më themi që ka reaguar bukur shpejt në aspektin kohor, por që perimetri i dyti dhe i treti sigurisë dhe faktë këtë do duhet kem një hetim i cili si pa gjitha gjasave do të marë një ko bukur shumë të gjatë për të parë dhe për të gjetur vakumet të cilat ishin kryuar dhe mos të kryon. Pas atentatet në Trump, pa të mdjen një paracitit e ti, më i friksua në pjesën vizuale që ishte për mediumet, po një kosisht edhe në takimit që ishte mbajtur në një nga manifestimet, ishte më i friksuar sepse e ka kuptuar dhe ka parë që siguria është cilësi kësë dhe nuk është i sigurt as edhe ishë president apo një kandidat për president, por që mbi këtë bazë një kemi ju e potencuat faktin edhe në balkonin për ndimor kemi zëra, kemi rritjet kërcënimeve ndaj liderëve politikë, ndaj disa janë të fabrikuara, pra ku thonë të fabrikuara janë në drejtim të presidentit Aleksandar Vučić.